në fuqi, Luna! Bregdeti i Darzezës u kthye këtë të diel në pistë garash me kuaj. Gara u zhvillon në kuadër të festave të nëntorit dhe në to morën pjesë 16 kalorës nga Shqipëria, Lugina e Preshevës dhe Kosova. Është ndarë në 3 faza, gara me kuaj anglez, distanca 2000 metra, ku ishin 3 fitues, vendi i parë, i dytë dhe i tretë, gara me kuaj arab dhe gara me kuaj anglo-arab. Dhe shpresojmë që në të ardhmen të organizohen kampionate të tilla, duke ofruar të apasionuar pas kuajve. Për 3 gara me kuaj të racave të ndryshme, u shpallën 9 fitues të vendeve të para, të dyta e të treta. Kalorës i tjetër fitues Eduard Singa i bëri thirrjet e apasionuarve pas hipizmit t'i bashkohen këtij sporti. Hipizmi po ndiqet me interes të vitet e fundit në Fier. Shumë të apasionuar pas këtij sporti kanë investuar për të blerë në kuaj race.